Elena, mund ta bëj pyetje? Po. Mua? Po, shpresoj të tregosh e sinqertë. Po. Ujë në çizme ke ti? Pasha Zotin jo. Zot po të bëj be jo. Ylli? Ujë në çizme? Jo, pa shok më. Ka roshi mër burr. Çizme i kam fut mrena. I kam lënë strehë. Qaty ku janë kona si ka? Ja, unë Pasha Unë s'kam dalë fare nga këtu. Pasha Zotin se kum bo asën. Kam qenë aty që mora këto. Ja, çka? Asën se kum bo vallaj. No. Ne na ka zonë gjumi përpara ju, që kemi qenë Për të madhin zatën se kum bo. No, no, më jo. thonë mua, po kupton se në dy i kum bo, edhe që ato dy sherre që i kum bo, i kum bo për të mirë. E kupton me një mi mirë për mi bo. Ne mëse i bëjmë vetë gjasë me që t'i hajmë ne. No, është. Lena, era të besoj se të pyta s'të vrava. Jo, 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 veç po tham mos. E randi, e randi pare që pa, kur i ke pa qenë të lagta? Sonë edhe ato sherre që i kum bo, i kum bo me qëllim të mirë. Jo, unë me çizme të lagta. A? E di që u vjen era katastrofë që nuk e bëj atë. Kur i ke pa çizmet e lagta? A? Sot sa bëna me Sot me mëngjes? Po më menova që shira. Këtë radhë brym. Ves. Sa aty i shkon ajo? Jo, jo, se Jo, vesa nuk i bjen. Ajo ishte e bo me kastile. Hey. Okej. Na kishit bo ne që mos me vesh ne. Ja, shefa gaj. Shefa Unë i kom shef të mija prom për që ta. Besoj po e shini që funksionon ferma dhe baju, apo jo?